Instituti i Statistikave ka publikuar të dhënat e prodhimit të brëndshëm bruto për tre mujurin e fundit të vitit. Kështu si pas të dhënave të instat ekonomia në vënd gjatë vitit 2015, u rritë 2.62%, por cilët janë sektorët që kanë kontribuar pozitivisht në këtë rritje, ndërtimin rezulton me një rritje 1.54%, krasuar me tre mujurin e 4 të një vitit më parë. Sektori i dytë me kontribut pozitiv më të lartë është të rektia, transporti, akomodimi dhe shërbimet, me 0.71% dhe po ashtu edhe administrimi publik, arsimimi shëndetsia që në shifër ishte 0.70%, ndërsa të kurjet e theksuar shënuan industria në gjerëse dhe sektori energjisë në tërsi, përshka këtë ulljes e të shmimeve dhe sasisë e prodhimit, aktiviteti industris në gjerëse në fund të vitit e kaluar ishte 8.10% më pak se në të njëtën periut të 2014. Edhe banka botrore nga anë atitër në një deklarat të fundit, rishikoj vlerësimin e saj për rritje ekonomike të vitit 2015 nga 2.7 në 2.6%. Kure Ministri Edi Rama, për mes një postimi në rritin social Facebook, thot se rritja për 2.6% e ekonomisë shqiptare e vendosa të mbi vëndet e rajonit. Si pas Ramës, kjo është një tregu e si rrimë këmbje së vëndit. Rama thot se rritja ka ardhur nga shtimi investimeve private, rritja e importeve për makineri, si dhe po ashtu kreditimi ka patur kërkesën më të lartë vitin që o kaloi.